Të fundit që duhet flasin për reformën drejtësie në ju. Të fundit që duhet flisni për çfarë riparojmë ose hapim rrugë për të riparuar me reformën drejtësie në ju. Jo sepse ndër ju nuk ka njerëz që realisht e duan drejtësinë. Jo sepse ndër jush ka realisht njerëz që mendojnë për të ardhmen e fëmijëve tanë, për qytetarët. Po sepse ndër ju ka njerëz të cilët më e pakta kanë mbyllur gojë kur pushteti në drejtësi është mbajtur peng. Dhe më shumë ta kanë qenë pjesëmarrës në histori dhune, histori krimi, histori përdhunimi, histori korrupsioni në sistemin e drejtësisë, kur janë vjarë njerëz në bulevard dhe ju fshinit vrasit në bodrumet e kryeministrisë. Kur dështonte i gjithë shteti për të organizuar një sipërmarrje kriminale në Gërdec dhe askush nga ju nuk fliste. Kur bodyguardët e familjarëve të ish kryeministrit tuaj vrisnin kamarier për një tavull duhani dhe askush nga ju nuk fliste. Ja kjo është drejtësia që kërkonit ju, për t'ju dhënë imunitet atyre prokurorëve dhe atyre gjyqtarëve që ju shërbenin më mirë. Në këto 3 vjet, është shumë e qartë, cilët janë ata që realisht kanë kërkuar reformën drejtësi. Dhe çfarë thonë ju? Do kapim reformën, do kapim sistemin gjyqësor. Po kush mund të flasë për kapje kur ju jeni sponsorizuesit dhe mbrojtësit e të gjithë atyre që vinit këtu pasaj dhe na thonë ti lajm dhe gojën para se ti përmendim.